Protesta e Partisë Demokratike u shtri deri në Parlamentin Europian në Strasburg. Me pankarta në duar, 30 deputet demokrat protestuan në mënyrë simbolike para Parlamentit Europian, teksa ty po zhvilloi seanca plenare për të sensibilizuar dhe informuar europarlamentarët mbi situatën në cilën ndodhet Shqipëria. Me pankartat ku shkruaj Liri për Berishën, Shqipëria për t'i shtet, duam t'i bashkojmë Evropës, zgjedhjet në Shqipëri si të Stalinit, Liri për Saljanin e tjerë, deputetët demokrat ndërgjegjësuan eurodeputetët për burgosjet politike që po i bëhen opozitës, ndërsa denoncuan lidhjet e qeverisë me krimin që sipas tyre u faktuan edhe në dosjen e ish deputetit socialist arrestuar Jurgis Qyrbja. Në përgjimet e Sky ECC, deputetët Edi Paloka dhe Tomora Lizoti deklaruan se PD duhet urgjentisht vendos kontakte me europarlamentarët, antarët e CDU-s dhe antarët e partive të djathta. Të sensibilizojmë të gjitha institucionet ndërkombëtare për atë që po ndodh në Shqipëri. Një situatë që po agravon për ditë më shumë, ajo që ndodhi së fundmi dhe me ish presidentin e Republikës, pra një rëmbim banditesk mes rrugës i bërë qëllimisht nga Edi Rama, është si thuash fundi i asaj që presupozohet, konsiderohet demokraci në Shqipëri. Ne nuk mund të shesim demokracin për stabilitetin. Sot lista e Durrësit ka rënë, sepse në Shqipëri zgjedh narkomaf. Partia Demokratike duhet me doemos, me urgjencë të lidhi dhe të bëqmos për marrëdhëniet me europarlamentarët dhe Partia Demokratike në Europë duhet perceptohet si një parti e qendrës djathtë. Kryetari opozitës, në kryetari grupit Saljani, është në burg. Cila opozit në Europë lindore do të ishte e qetë? Deputetët demokratë ngritën shqetësimin për zgjedhjet e pabarabarta që zhvillohen në Shqipëri, ndërsa theksuan se ka ardhur koha që t'i dëshmohet Europës dhe ndërkombëtarve realiteti i vërtet shqiptar, jo ai që i ka shitur Edi Rama. Që Shqipëria nuk është ashtu siç përshkruan Edi Rama apo siç përshkruan mediat apo të proqeveritare. Nëse ne arrim që ndërkombëtarë dhe institucionet europiane që ndodhen në Tiranë të marrin mesazhin e duhur, zgjedhjet 2025 do të jenë në favor të Partisë Demokratike. Ne jemi sot në një situatë të pandohtë. Kemi sot një vend që bën zgjedhje lira dhe të ndershme. Shqipëria sot qeveriset nga një diktator i cili e ka marrë peng vendin, si që pa dhe nga përgjimet e Skype, të cilet janë bandat ato, krimi organizuar i cili vendos se kush do të bëhet deputet. Zgjedhjet realizohen nëpërmjet një qeverie teknike pa kryeministër Edi Ramon, që të kemi mundësi që vota të jetë e lirë dhe e ndershme. Bëshuar zërin e opozitës, duke burgosur kryetarin e partisë për të transmetuar zërin e qytetarëve. Mendojmë që ky sensibilizim jo thjesht për qytetarë shqiptar, por për gjithë organizmat ndërkombëtare, se si po sillet një mazhërancë dhe në mënyrë të veçantë kryeministri i Shqipërisë, zoti Rama. Po kërkohet asgjësimi i Partisë Demokratike, i liderëve të Partisë Demokratike, sepse Rama kërkon të futet në zgjedhje i vetëm. Regjimi Rama kërkon që në mënyrë të drejtë për drejtë të asgjësoj opozitë. Kërkohet që të ketë një qeveri teknike, që të ketë një gardë barabartë. Një qëllimi është të përçohet mesazhi tek kolegët parlamentarë europian që Shqipëria ka nevojë për zgjedhje të lira të ndershme. Sipas tyre, manifestimi sensibilizues i grupit demokrat ka tërhequr vëmendjen e eurodeputetëve, të cilët janë interesuar të informohen për situatën politike në Shqipëri. Sot ka pas një lloj reagimi dhe të quaj një lloj sensibiliteti nga gjithë Parlamenti Evropian. Dhe të paktën në komunikime që kemi patur me eurodeputetët dhe në takime informale, ato janë shokuar për atë se çfarë ndodh në Shqipëri. Lideri i opozitës, i cili pas një argument, pas një fakt, ka gati një vit që është në arrest shtëpie. Një ish president dy ditë më parë u arrestua si kriminal. Në thirrje Parlamenti Evropian që qëndroi në krah të popullit shqiptar. Edhe ndërkombëtarët të kthejnë sy dhe të shohin realitetin e Shqipërisë. Në mbyllje të protestës, Paloka tha për mediat se Partitë Popullore Evropiane kanë treguar mbështetje ndaj Partisë Demokratike në procesin zgjedhor dhe luftën kundër krimit organizuar. Ai shtoi se Shqipëria duhet të respektojë votën e lirë të qytetarëve shqiptar dhe të zbatojë rekomandimet e OSBE-ut.